Po na problem Siç ka thanë Omer ibn Abdul Azizi I kanë thanë Kush o i mjerumi I thanë Omer ibn Abdul Azizit Kush o i mjerumi Fillu njerëzit me kallxu A t'ju kallxoj unë për një të mjerum Një të mjerum që s'i kini pa kurrë Tha cili është ai Ai i cili e hup ahiretin e vet Për dunjan e huj Neve aty na ndodh kjo të nderuar xhematli Kshyr filma knaqu me atë Na knaqmi me atë filmit U knaq ai na knaqmi tu kesh këtu Ani pse ki, ki e ka rreth e përqark kurgjo hiç nuk ka Ama thot kshyre ki A thu e marton be thot Do të me martu ki ama Se di diçka dikush aty ja përzije E komenton ki si mu kon jeta vet Hasha ve kella Ku o menja o vlla i dashur Ku o menja A jete, a jena te pa na veten ton I komentojna epizoda, epizoda, epizoda Ajo nuk ka jeta jote hiç Ajo nuk ka jeta jote Tha Omer ibn Azizi Që kjo i mjerë E hup ahiretin e vet Me dunjan e atina Ja komenton artistit Thot a e pave Thot çfarë partika kish vesh E kish vesh Thot një katë sot shumë të mira Ani pse ki mërdhinjet s'ka kurgjo E hup ahiretin e vet Me dunjan e huj.